Pyetja tjetër ka të bëjë me marrëdhëniet. I pa marrëveshjet gjitha këto, po me gjitha për shkak dallimeve që keni sa i përket disa çështjeve rajonale, ka një përshtypje që marrëdhëniet Kosovë-Shqipëri janë as të mira ose janë shumë këqija, do të thoja. Për faktin edhe asaj që kemi pasur edhe zyrtar të qeverisë Kosovës që zotin Rama e kanë konsideruar pro-serb ose kanë shpërndarë postime në rrjetet sociale që është përmendur edhe si pro-serb. Çfarë jeni duke bërë për këtë dhe a jeni ju zotin Rama pro-serb, a jeni të punuar për interesat Serbisë apo të Kosovës? Sigurisht. Për të ardhur tek pro-serbizmi im, un jam më shumë se kaq. Jam vëllau i Vuqiqit. Ju e dini këtë dhe e keni bërë kështu status timin që unë jam vëllau i ti, por për te i kësaj, unë duhet të them këtë që këndvështrimi im është se ne nuk na duhet një Serbi e radikalizuar aq më tepër në kontekstin e sotë. Dhe ne na duhet bëjmë çmos që të rrisim të gjitha ato mundësi që e integrojnë këtë pjesë të Evropës, që jo pa arsye është dhe pjesa më e pavarur historikisht, në një nivel tjetër ndërveprimi ekonomik dhe shoqëror. Unë nuk hy në çështjen e administrimit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, kjo është një çështje ekskluzive e autoriteteve këtu dhe në këtë rast e zotërisë dhe e gjithë atyre që Kosova i ka zgjedhur. Ashtu si kundër, unë nuk besoj asnjë sekond vetme që qasja jonë e ndryshme ndaj Serbisë dëmton në çfarëdo lloj mënyre qasjen apo qëllimin përfundimtarë.